Jetojmë në një fshat Vlorës të Fotina, Lena, dhe kemi për të bërë pagesën e kamat vonesës, problemi është se na thonë që duhet vëmë Vlorë të aplikojmë dëshëria që të fitojmë në falja. Nuk do të paguani kamat vonesën. Kamat vonesat janë falur. Dhe arsyeja pse duhet shkoni atje, unë do ta verifikoj, por ju pagesën mund ta bëni siç bëni këtë komendin në Facebook përmes celularit. Edhe pagesën e OSHE-s mund ta bëni përmes celularit. Njësoj.